Riviera, me skenarist fituesin e çmimit Oscar, Neil Jordan. Në botën e të pasurve, janë parat që të çojnë në korrupsion, apo korrupsioni të bënd pasur. Ska asgjë më të sërt se parat. He's dead. Somebody did it to us. Çfarë janë parat? Sa e verbër duhet jesh të mos shohësh çka ke parasyre? Julia Stiles, Igal Naor, Lina Olin, Antoni Lapalia, Adrian Lester, Riviera, sonte ora 21 në Top Channel. Çdo të martë, ora 21, është një super serial me çmime me gjithçka që ju i pat Koti dhe mua, po dua të diskutoj pak me Jetona Koçibellin, gazetare e kulturës në Top Channel, dhe me Elkiana Gjipalin, producente dhe regjizore. Elegante, elegante. Kënaqësi edhe për mua jeton. Jote që nga shumë e bukur, ëh. Më lejo të ta komplimentoj. Faleminderit shumë. Elkiana, mirë se vjen. Producente, regjizore thash, dhe për ty aktualisht i po konkuron edhe për kryetare të qendrës kombëtare të kinemas. Të kinemas. Kështu që jam me njerëzit e duhur për ta bërë këtë bisedë lidhur. Lidhur me serialin që besoj e keni parë, ju ëh. Ka pushtuar, po sidomos sepse është në kulmin e komenteve, sidomos kur bëhet fjalë edhe për një skenari si Neil Jordan, që pa tjetër emri ti që në fillim do të shiste, por do flasim, sepse mendoj që ka disa dilemat votës klanë lidhe me ato që ka i pretendon se i është bërë filmit. Me gjatë në dy serialit e para dhe ne imi në fillim Top Channel, pa tjetër që dora ti është shumë e fort. Kjana ti një, pësoj si emra e ka. Êshtë ëndra e gjithdo producenti, pra kur njështë bërsh një serial, që farë me ndonë në fillim? Do një cast të jasë zakon shumë, si që është Julia Stiles, Antoni Lapalia, do një lokacion të jashtë zakonqëm, si që është jugu i Francës. Koda të dhe. Dhe jeta e të pasurve. Dhe më thënë janë tre gjërat që njerëzit i shikojnë dhe jo më kotë ka i qënë hitë në Europë për këto tre element. Pas taj se si zhvillohet seriali jemi endë për të parë. Ata ato dilemat që po thoshe jetona? Atër, është sigurisht jo The Telegraph, The Guardian, këto që kërësisht janë kërësisht edhe mediat më pak, si të thuash, në sensin kritik. Atyre nuk ju pëlqen gjë, sigur kush e di sa mirë ta kesh bërë një gjë pa tjetër që kritika... Do të gjenë gjithë më mbishta. Atyre shumë e hall. Dhe së fundmi ata kanë patur një bised me Neil Jordan, emrit të cilit pa tjetër që do shiste që në fillim dhe emrit të cilit ishte garanci nga Sky, që në momentin që kurse ata vendosën që të bëndin këto produksion, sepse aji është një fitua si Academy Awards dhe sigurisht që si i til, pa tjetër që kishte pritshmëri shumë të larta. Dhe në momentin që njerëzit parë Rivierën, kritikët kërësi, sepse njerëzit e kanë pëlqyer pa fund, do të flasim edhe për shifrat, si kur thanë që shiko se nuk na duket shumë si pena e Jordan kjo. Me gjitha të aji foli për The Guardian, por sigurisht edhe për mediat të tjera dhe u shpret duke thënë që unë kam rezervat e mija sa i përket mënyrës e si më vonë, filmi ka marrë, letemi, rrjedhën nga nga producentit. Producentin, në këtë rast shumë njohur, menageri ju tu, McGuinness, gjithashtu ka patur edhe një konflikt, por a i ka dalë për të mbrojtur pa tjetër filmi Riviera, sepse me të drejt duhet të mbroj, bëhet fjalë për 2.6 milion shikues për gjatë një episodi. 2.6 milion. Dhe akoma më shumë arrim në 20 milion kër bëhet fjalë për viewers apo download nga pjesa e Sky Digital, pra kanalit që ata e shojnë. Pra, që mund të themi më tepër për Rivierën, dhe sigurisht që McGuinness tha që i lutam shumë Jordan që ta pëlqej dhe ta dashuroj Rivierën ashtu si që është. Sekundër, Rivierën mund dashurohet normalisht. Nga nga titull unë jap të drejtë producentit. Jo se janë vetë producentit. Opa, me zi autori, Neil Jordan, ka një audiencë shumë specifika. Dhe me filmin e fundit Greta, që është film autor i gjatë, është një thriller shumë e errët. Dhe për një serial që synon një audiencë shumë të madhe, base vendoset pak në kornisë kjo veto artistike e ti, për të pasur këtë sukses që ka. Po kjo nuk i ulas gjë serialit, edhe pse mund t'jen dilema të autorit nga vlerat e ti artistike, midis producentit që ndodhë kuto, po që kënë kej që asë një gjithë serialit dhe... Gjithmon dhe madje këto debatet ndo njerë shërbina dhe si për më mirë, të regojnë pikërish që ka debate, ka shikushmëri...
E po kryesit janë natyrat vështira, bjeta ti di shumë mirë apo jo, se cili dëshiron të vendosë veten atë që bën. Kështu që patjetër që edhe në këtë Neil Jordan ishte pak autoritar, kritik. Tha, shikoj, edhe në rast se Riviera nuk shkon mirë, nuk është përgjegjësia ime. Domethënë se thua që shplau duart nga puna e vet. Por që sigurisht që më vonë, siç duket, Riviera ka shkuar shumë mirë dhe ata e siguruan këtë gjë duke xhiruar edhe episodet e radhës dhe tani të pritet të shojmë se ç'do të ndodhë. Dhe është konfirmuar edhe sezoni i dytë, pas asaj informacion që kam unë. Kështu që Riviera do vazhdoj, premton shumë aventur, është pak kjo dilema, a do mbetet në një telenovel, që e kanë të gjithë serialet, pra do mbetet një telenovel, apo është TV series, pra është serial. Dhe frika që ka çdo serial televiziv është mos bie në këtë kategorinë e telenovelave, që Riviera e ka provuar që nuk bie në atë kategori. Tani, si producentët të të pyes nga pikpamja profesionale, përcaktimi për telenovelën dhe përcaktimi për serialin? Po, telenovela ka një lokacion, ka zakonisht një shtëpi shumë të bukur dhe një zyrë. Dhe personazhet ndodhë çdo gjë brënda këtyre dy ambienteve, le të themi, dhe kozgjatja e një seriali televiziv është 45 minuta, 50 minuta, kurse telenovelat e ka 25 minuta dhe 30 minuta, nuk ndodhë shumë përveç tramës konfliktit kryesor, në telenovela nuk ndodhë konfliktet të tjera, ndërkohë që serialet televizive kanë zgjidhjen e misterit kryesor, me që ky është një thriller, kanë dhe zgjidhje konfliktesh për çdo seri që ti prezantosh me personazhe të tjera. Shumë të pasur, një seri e gjitha, jo si thjesht si minutazh, po edhe si përmbajtje. Po, kjo është diferenca kryesore, por që së fundmi serialet televizive kanë mbërthyer audienca shumë të mëdha dhe shikojmë dhe shumë aktorë të filmave, autorë dhe të filmave të gjatë që janë drejtuar drejt serialeve, fiks për këtë marrëdhënien më të afërt që janë çdo javë në shtëpitë e qytetarëve që i ndjekin dhe fansave. Dhe besoj që dhe aktorja kryesore është një... Julia Stiles, po. Është besoj një armë e fortë të gjithë serialit, sepse... E nominuar për Emmy, nominuar për Golden Globe, ka me një paraqitje shumë charmante. Julia Stiles, dhe them pak në përbrizin tim, është aktorja ikonike, 10 gjëra që urejmë shumë nga ty. 10 things I hate about you, Save the Last Dance. Janë nga dy filma që të gjithë, do me thënë kush janë të apasionuar në basë filmat, apo vajzat, kërësisht dhe shikojnë njëherë në vita të filmin. Kështu që premton shumë kasti, po është dhe një kast ndërkomtar, pra kemi aktor dhe tjerë shumë të njohur, dhe duket pak, ndjetë këshia europiane e filmit, fakti që është gjëruar në Nisë. Po, edhe produksioni është irlandez, përveç Monakos dhe Nisës, sigurisht Rivierës franceze. Po, britanik si produksion, autori është irlandez, po që jep të shijen europiane dhe jetën glamur që, domethënë, zgjohet në mëngjes, le të themi personazhi kryesor, dhe nuk di do marri helikopterin, avionin, jatin. Ka probleme, ka sfida të mëdha, çfarë do të bëjë, çfarë diamanti do të zgjidhë për të vendosur. Janë gjërat që audiencat kanë gjithmonë kuriozitet dhe këshëri për t'i parë dhe për t'i ndjekur atë ditën e martë në darkë, e kalon shumë mirë me Rivierën. Gjithashtu, Julia Stiles, atë që duat përmend, me qënë se dhe në rol, ajo është një kuratore arti, filmin ngre dhe një pikpytje shumë të rëndësishme mbi vlerat e artit bashkohor. Pra, qëfar është më të vërtet e vlerë, qëfar është më të vërtet e bukur, qëfar është ajo e cila kushton apo jo, dhe janë ka njërës cilët me jitë në tyre duken më të vërtet perfekte, që parat të tyre i ka në koleksione miliona dolarëshe të artit apo finanse maramënse, që ashtu si kurse e thamë kanë atë shampanjën apo verën perfekte, më të mirën, më të shtrejnën, diamantin, jetën luksoze. Këto pishinat infinity pool, që mund të shohim. Por, a është me të vërtet kjo njëtë ka që pastor dhe ka që glamur, sa që ne e shohin, që farëshjet pas kësaj? E pikurish, hap pas hapi, këtë në zbulon edhe filmi. Neil se ka shprehur shumë qartë. Unë ndërtova një film dhe kryova një film të taj për njerëzit e pasur, por për njerëzit e pasur të bërë pisë. Pra, gjithë qka nuk është ashtu si shduket. Pra ndaj, duke qënë se ka shumë mister, shumë thriller, aty brënda njerëzit pa tjetër që do kuriozohen dhe do të ndjekin. Një nga premisat e filmin, që dhe aktorja u tërhoqë, përveç Neil Jordan, që tishte pjesë e produksionit, ishte
mbas pasurive të mëdha fshihen dhe krime të mëdha, kështu që në vazhdim të serive do shikojmë a do përmbyset kjo bota kaq e bukur apo do vazhdoj e till. Një gjë tjetër që kanë serialet kohët e fundit është që nuk kanë më kufi. Pra një serial gjërohet në Europë, gjërohet në Amerikë. Nuk ka kufi gjeografik. Nuk ka kufi gjeografik. Shumë mirë ky serial mund të ishte gjëruar dhe në Shqipëri, dhe ne kemi një rivier wow. Shumë të bukur, kështu që... Ndoshta infrastruktura ndryshon pak fare. Sigurisht, po base plëcon kjo pjesa dark, po është dhe një që tjetër që Shqipëria nuk është shumë e parë në filma. Kështu që një opcion do ishte... Kjo do ishte fantastike pastaj, po e të mbushja u mëndi. Po, unë them ta propozojmë. Unë kam shëtitur, kanë udhëtuar për ta parë këtë vend, absolutisht është shumë i bukur, por çfarë ka dhuruar natyra, nuk mendoj që ka ndonjë gjë wow, shumë të jashtëzakonshme krahasuar me tonën. Çfarë ka bërë njeriu pastaj dhe si edhe si gjatësi territoriale? Ka pak diferencë. Ky është investimi. Ka pak diferencë. Edhe Shqipëria e gjerat që unë kam dhe kjo platforma që kam për Qendrën Kombëtare të Kinemas është që të ofrojmë ti kërkojmë këto produksione që të vinë në Shqipëri. Nuk do të thotë vetëm që tregohet ana e bukur. Po patjetër, Xhulia për shkak mund t'i teket një herë që merr jahtin dhe vjen në Sarandë, në portin e Sarandës për shkak. Pra nuk ka të tregohet ana e bukur dhe ana jo e bukur, por rëndësishme është që është një vend i ri dhe ekzotik. Dhe shikueshmëria sigurisht që do rritet dhe do shikohen shumë më shumë këto seriale kur gjenden vende të reja të paeksploruara më parë. Edhe për aventurën, pastaj që do duhet pak për gjithë thrillerin i ri vendi atë. Tani nuk e dim në rast se ky është një aksident apo jo, sepse aksidenti ndodhi në jacht, në aty kur Xhulia zbulon që bashkëshorti i saj bilioneri i cili siguronte një jetë perfekte, humbi jetën në mënyrë të beft. Në fakt a është ky një aksident apo jo? Pritet për të parë apo ishte diçka sepse dyshimet në familje fillojnë edhe ngjallen në mos kjo ishte një sulm i përgatitur nga dikush shumë i afërt me këtë familje shumë të pasur, shumë influente, por përpos kësaj janë edhe marrëdhënie që ndodhin pastaj ndërmjet Xhulias dhe ish-gruas bashkëshortit saj apo edhe tre fëmijëve, të cilët janë tashmë të rritur. Kjo familje është shumë dark, e errët, ka shumë të panjohur apo dhe si e till patjetër që do ngjallë edhe këto dyshimet e mëdha. Por përveç kësaj janë edhe familjet e tjera të pasura që janë pjesë e Rivierës, janë ato familje të cilat nuk e kanë problem të mirëmbajnë apartamentet e tyre luksoze në Los Angeles, në New York apo në Londër. Dhe sigurisht në shtëpitë që blejnë edhe në dhurmim. Edhe për vitet e tyre të plazhit në Rivierën franceze në Nice apo në Monaco. Kështu që këto, të gjitha këto janë joshëse. Është tamam se ajo gota e shampanjës shumë e pasur që jet një pikë gjaku dhe gjithçka turbullohet. Po ndodhen edhe diçka tjetër, që audienca është bërë shumë inteligjente. Pra nuk mund të bësh më një serial që ti e di se si do përfundoj, e di kush janë të mirët dhe kush janë të këqit deri në fund të serialit. Dhe audienca, duke qenë stërvitur dhe duke u bërë shumë inteligjente nga gjithë produksionet që kanë ardhur, janë gjithmonë në pritje dhe dyshojnë për këdo. Ne nuk e dim qofse personazhi kryesor Georgina është personazh negativ apo pozitiv. Pra dhe këtë gjë nuk e dim deri për sa kohë fillon dhe zhvillohet filmi. Georgina patjetër që deri tani është një vajzë shumë e zgjuar. Përderisa ka ditur që ti ke ka pak ëmbëlsia ose ndoshta na krijohet ne duke njohur nga rolet e mëparshme. Ajo ka një profesion, ajo është kuratore artistike në fillim. Po ndonjëherë edhe kur përzihet personazhi aktori për personazh, besoj që vlen kjo për ta krijuar ndoshta më tepër atë dilemën. Po. Kanë një profil caktuar aktorët. Jo më kot ne i shohim që disa prej tyre luajnë role pozitive, të tjerë role negative ose ne i kemi të identifikuar aktorët që janë për komedi, aktorët të cilët janë kryesisht për drama, për thriller, aktorët që janë kryesisht për filma psikologjik. Natalie Portman është absolute për këto. Kështu që në këtë drejtim mua më duhet të them që edhe kjo Xhulia Stiles patjetër që është një zgjedhje shumë e mençur, shumë e zgjuar nga ana e producentit, por edhe regjisorit dhe atyre që zhvilluan në Rivierën dhe që e kanë sjellë deri më sot që ne mund ta shijojmë. Dhe si mund ta mbash vëmendjen të ngritur dhe të presi deri javës që vjen? Ku duhet mbyllur? Po ndodh gjithmonë tek një seri. Çdo seri të jep një zgjidhje dhe të hap një dilemë për serinë tjetër. Është
të gjithë autorët bën një grafik dhe përsa kohë zbaton këtë grafikun edhe duke i thyer rregullat, sepse rregullat janë të njohur dhe për audiencën. Përsa kohë ti fillon i thyen, atëherë bëhet dhe më ke më këshëri dhe do ke më kuriozitet për ta parë se çfarë ka ndodhur. Një gjë tjetër me këtë serial është dhe që është vënë aktori kryesor është një lead actor, pra protagonista është një femër që ka ndodhur le të themi ke serialet e viteve të fundit. Pra nuk kemi këtë milionerin që është mashkull, që është personazhi kryesor dhe çdo gjë rrotullohet rrethi, por kemi tashmë një femër që ka në serialet e fundit është vendosur kjo vëmendje, pra që është kjo ajo që i zgjidh apo i kërkon gjithë këtë misterin që të shpaloset. Pse po kërkohen këto personazhe femëror? Në fakt që këto bëhen se bebi dhe strumbullari për zgjidhjen apo për gjithë mendoj çorbën. Kjo unë mendoj që është shumë e thjeshtë edhe nga vetë pikpamja jonë si audiencë, le të distancohemi pak nga ana jonë profesionale dhe komentet filmit, nga ana kritike atyre që kemi lexuar të tjerë. Le ta vendosim veten në divanin e shtëpisë sa unë çfarë do të pëlqeni më shumë të shihnim. Mendoj që patjetër që një sharmante, një aktore sharmante dhe që premton edhe që është e këndshme për t'u parë dhe që është profesioniste në atë që bën, patjetër që do t'i riste shumë pikë audiencës të Sky, por edhe gjithë botës në këtë rast. Po, edhe na bëhet qefi një grua në fakt për personazhin kryesor, sepse besoj që gjithkush mund ta gjejë veten në momente të caktuara aty. Sigurisht që po. Ka filluar të dalin disa zëra të rinj në serialet, në botën e kinemas që e synojnë këtë gjë. Pra që personazhi kryesor të jetë një femër e fortë, janë dhe serialet të tjera amerikane që e kanë vendosur këtë trend. Dhe është pari sukseshëm. Pra, është dhe një, në fund fare, është dhe një zgjidhje komplet financiare apo ekonomike e serialit që siguron suksesin e ti. Dhe Riviera ja ka dalur shumë mirë. Riviera ka pasur buxhet të konsiderueshëm. Duhet ta them, nuk jam shumë sakt për shifrat, por di që është një film që ka kushtuar me të vërtetë shumë. Por edhe ka shpërblyer, sigurisht. Pra, përsisht, është 40 milion pound, kështu që për sa kohë ky buxheti është rikthyer disa herë mbrapsht, do të thënë që seriali është i suksesshëm edhe premton shikueshmëri. Dhe realizimi i fundit, o 2017, është shumë bukur ndër të tjera, duhet të themi ka një kamera fantastike, fotografi po ashtu, përveç se dhe karakterave shumë të talentuar. Është një serial i 2017-s, ka pasur premierën botërore në Sky dhe sigurisht që tani vazhdon edhe ne jemi shumë koherent në Top Channel. Po pra, gjithçka do të thandë, mund ta kemi tani më, janë shuar të gjitha kufijtë, të gjithë kufijtë që është, pa. Nuk është hera e parë dhe Game of Thrones, po. Që është patjetër një serial që sytë shumë njerëzve janë aty, shumë, ka qenë në Top Channel. Shumë serial që janë transmetuar në televizion. Që duhet ta përmendim këtë që Top Channel me të vërtetë ju jep zë dhe ju jep hapësirë serialeve që janë më in për momentin, më të parat, më të komentuarat dhe ata që gjithë audienca botërore më zipret. Kështu që kënaqësi që e kemi dhe Rivierën pasi patëm Game of Thrones, që ishte patjetër një serial unë me zipres që të vazhdoj të shikoj filmin, të vazhdoj të bëhen blerje të zgjuara, nuk ka pse të mbetet mbrapa audienca shqiptare, dhe me thënë sa më shpejt del një serial, a i që guxon i pari për të bërë këto blerje të zgjuara shumë mirë, dhe të shikojmë të bëhen dhe serialet të tjera pse jo dhe shqiptare me këto përmasa. Dhe uroj. Nuk ka asnjë gjë që nuk mund të ndodhi, kështu që janë ja pra ato të gjitha buxhetet, mbështetjet që po flisnim pak në. Po ja, Elkiana, më qenë se ti tani ke një kandidaturë të rëndësishme përpara, jepi. Një prioritet janë produksionet të tilla. Goca, ju falenderoj shumë për gjitha këto që diskutuan tamam si goca. Pra Riviera është pasuria e prime time-it të Top Channel-it në ditën e martë. Sot pra në orën 9 Riviera për të pasuar në orën 22 me Top Show nga Alban Dushi. Unë po ju lë të ndiqni të gjitha transmetimet në vijim të Top Channel, që jemi nesër në orën 5.